lam të mira për Adelën. Sot e kam të pamundur të shkruaj. Nesër në orën 14 do të jetë përcjellja e fundit nga kjo botë për Adelaida Xhamanin. Gazetaren e njohur shqiptare që është ndarë papritur nga jeta këtë mëngjes herët si pasoj e një ataku kardiak. Adela, si që të gjithë e thërisnin, do të nderohet me omazhe në kineman e qytetit të Kavajës. Prej nga jo ishte me orgjin dhe ku ka familjen e saj, së cilës i ka lënë pas një dhimbje të papërshkrueshme për humbjen e kopshme. Një lajm ky që miku i saj, Eraldo Reggio, nuk do të donte ta jepte kur për të, por themeluesi i revistës Hu, ku Adela ishte kryeredaktore, ka bërë të ditur në rrjetin social detajet për ceremoninë e lamtumirës. Sot e kam të pamundur të shkruaj për ty Adela, por me që të gjithë e dinin miqsinë tonë, e kam unë për detyrë t'i njoftoj të gjithë dashamirësit e tu, se nesër në ora 12 në kineman e qytetit tënë të Kavajës do të mbahen omazhet për ty Angel, dhe prej aty do të bëhet përcjellja jote në banesën e fundit. Të dua shumë Adela, mungon pa fund. Njofton ai në rrjetet sociale me foton simbol të zis. Adela është ndarë nga jeta në banesën e saj në zonën e Freskut, ku jetonte e vetme. Së fundi ajo kishte nisur një rrugëtim të ri në karrierën e saj si pjesë e televizionit Fox News. Më 15 nëntor ajo do të çelte puntatën e parë të emisionit të drejtuar nga vet gazetaria, Shtëpia e Adelës, një ëndër që si shumë pasione të saj u thyen me ndarjen e saj nga jeta vetëm në moshën 31 vjeçare. Adela është bërë e njohur për publikun shqiptar me pjesëmarrjen në edicionin e dytë të Big Brother Albania, ku ajo spikati për cilëtërsinë, sinqeritetin dhe me një guxim për të thyer tabut dhe mentalitetin e qytetit të vogël të Kavajës, nga prej ajo vinte.